Antarët e komisioneve komunale të zgjedhjeve në 4 komunat veriore të vendit po refuzojnë të shkojnë në vendet e tyre të punës. Sipas kryeshefit të sekretariatit të KQZ-s, Burim Ahmetaj, kjo po ndodh për shkak të zhvillimeve në veri. Sipas deklarimeve të antarëve të KQZ-s, ata nuk do të shkojnë në asnjë mënyrë në zyrën e këto rrethana, pasi që është në pyetje siguria fizike një njëra anon dhe në anën tjetër është i pamundur funksionimi i KQZ-s duke pasur parasysh rrethonat e lartësekura. Për këtë refuzim folën edhe antarët e tjerë të komisionit. Ata që janë me kontrat rregullt është pak problem, me thonë unë refuzoj me shkudi. Besoj që zyra e partive politike do të merron kontakt edhe koordinimi me terrenin me subjektet politike, në qoftë se përfaqësuesit e tyre ky rundi i parë refuzojnë të jenë pjesë e KQZ-ve, atëherë do të më kërku për t'i zëvendësuar ata. Në këtë moment nuk mund të akuzojmë askënd, ku ne si kemi krijuar mundësinë më shkuën zyra. Në kohë se edhe tendenca dytë me pas zëvendësime nuk bohen edhe sosit numër, shpenzohet nuk ka numër tjerë, a ka alternativë të tretë. Në mbledhjen e sotme, KQZ mori vendim për certifikimin e listës përfundimtare të votuesve për zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar në 4 komunat veriore, e cila përmban 44.939 emra të votuesve.